brenda shtëpisë familjes Muhaxheri në Dremjak të Ferizajit, hynë nga kjo dritare. Në dhomën e parë bën shumë rëmuj e nuk gjetën asgjë. Por në të dytën, derën e së cilës e thyen me mjete të forta. Dy grabetës morën shumë para e stoli ari. Por e ka qenë 44.000 euro, 2.500 franga edhe dy koti. I dëmtuari Hekuran Muhaxheri tregon se parat e mbledhura ishin të dedikuara për një investim familjar. Prindi ka prupi Zvicrës para 3 dite, për sëtë kena bosë mi bo pagesat. E gjithë ngjarja ndodhi të martën rrethorës 19:30, derisa antarët e familjes Muhaxheri po darkonin në shtëpinë gjitur me atë që ishte cak i hajnave. Këta të fundit që janë kapur edhe nga kamerat e sigurisë, pamjet e të cilave i siguroi Klan Kosova, janë larguar nga aty me 3 arka me vlerë të madhe. Në ikje e sipër, dy grabecit janë takuar nga djali agjës e Hekuranit, por në nënkërcnimin e armëve, ai është detyruar t'u aliroj rrugën. Djali mi që së kontorë për të shpia, ata kanë dolë me alti, dy përsëna, kocët i kanë posë në dërë, të inë e djali për ka ulla për ka shpia, janë kanë qitë altin, i kanë dolë këthef për masë. Në vendin e ngjarjes kanë dalë me njëherë policia, derisa akoma nuk ka asnjë të arrestuar. Për momentin nuk kemi diçka konkrete, nuk kemi personat të arrestuar, po jemi duke pamundur për me ardhet e ndriçimi sa më shpejt këtij rasti. Familja Muhaxheri thotë se zbardhjen e rastit u kanë lënë policisë në dorë, derisa pohojnë se plashkitjet e tilla kanë pasur edhe më herët.